apo i njëjti është i obliguar që të ketë një regjistrim biznesi për të operuar? Bizneset, ne tash konsiderojmë bizneset vetëm ato që shohim pamën nëse ka një dyqan, një pikë të shitjes. Por biznes në kuptohet edhe individet të saj, realizan tyra. Dhe biznesi mund tjetë person fizik, afarist, jo afarist, person juridik, apo biznes individual. Në këtë rast edhe këngëtari do të pse është si individ do tjetë i regjistruar si biznes, i cili duhet të lëshoj kuponin fiskal në rastet kur ka hyra nga konsumatori final, apo në rast se ka në raport me një biznes, atër du t'i lëshoj faturët hatimore. Dhe gjatë inspektimeve tona, ne kemi rastisët, kemi këngëtar të stradës tonë kosovare, të cilët fatkeqësisht nuk kanë bënë raportimet e sakta, edhe pse do të të dhana tonë nga rrjetet, nga burimet të ndryshme të informatat që kemi, kanë treguar një gjendje krejt, tjetër do të të tyrave që ata realizojnë, ndërsa ata gjatë raportime para inspektorve do të kanë tregu shifrat të cilat nga njëherë kanë qenë edhe shumë simbolike. Dhe si është vepruar në rastë konkrete? Kemi këngëtarë që janë gjobitur? Në këtë rast ne, nuk është tendenca ose synimi jonë të shqiptohet një gjobë mandatare. Gjithë tendenca jonë është që të identifikojmë tyra që ata kanë realizu dhe në bibazën atyre tyrave të kalkulohet dhe të vjelit tatimi. Sepse një gjobë mund tjetë simbolike në raport me tyra që ata realizojnë. Dhe gjatë saj periude, ne kemi përveç informatat që kemi siguru me prezencë fizike të inspektorët tanë të rrenë. Më ngritë edhe kalzim penale. Njëtë, po, pa tjetër. Dhe prejtë burgu, sigurisht. Përveç dhanave, do të tësë informatat që kemi siguru për mes prezencë fizike, kemi siguru edhe informatat edhe nga burimet të tjera, do tëtë, për mes rjetës sociale apo burimet të tjera, të cilat kanë kryuar për së cilin dosje të veçanta, dhe ne edhe në prorëncimet të meheshme kemi bë të shfrytëzojnë afatin e rregullt që të deklarojnë tyra të sakta të tyra dhe të paguajnë detyrimet tatimore. Në rast se ata nuk arrijnë që të deklarojnë ato tyra, do të thotë ne pas afateve të rregullta do të vazhdojmë me inspektime apo me kontrolla që ne e çojmë. Dhe atëherë sigurisht që inspektive zoti Murteza na intereson një aheng, këta zëm, një këngëtar, derisa mban një aheng, shkojnë zyrtar aty, inspektojnë në fund. Po, inspektimet e tila, cilat kanë qenë gjatë kësaj periud, do të të natë formë, do të të kanë shku, kanë identifiku, do të të qoftë në për ahenjë, në për darsma, ose të nxajshme, apo edhe në për diskoteka, kanë identifiku se kush është këngëtari, se grupi muzikor, pasaj janë edhe orkestra për cilë, se edhe shumë, thejme ashtu, shumë burime tjera të që kryojnë tyra në atë aktivitet dhe gjitha to identifikohen dhe sigurohen informatat lidhë me kontratat e për tyra që ata i kanë realizu. Jo rallë herë, do të potencim faktin se ata nuk i raportojnë sakt ato që një po. Anën tjetër, ne kemi burim të informatat për qmimet e tregut që aplikohen nga këj grupi këngëtarëve. Dhe ato ku nuk raportohet sakt, do të pse, mund të pretendohet që ka pasë rastit që mund të themin ashtë edhe që sharakët që kanë qenë që i në raportu vlera simbolike 400-500 në një aheng të tilë nga një këngëtarë që është ose këngëtare me emën dhe që qmimet e tyre tjenë në vlera 7-8 euro ose 10 euro, atëherë sigurisht që ai raportimi tina mund të raportuhet në atë formë, por ne kemi të drejten do të thotë me bazë juridike që të bëjmë revlerësim dhe të konstatojmë sakt sa është e hyra tyne dhe në proporcion me këtë edhe obligimin tatimor. Mirë, zoti Murteza, do të shohim sigurisht edhe rezultatet në teren, ndoshta verën e ardhshme, kur do të ketë.